Sport. Të nderuar dëgjues, jemi në hapësirën sportive, të cilën e ndajmë me kolegun Dritan Lundra. Mirëmëngjes Dritan. Mirëmëngjes. 30 dhjetor, fund viti, po kampionati i vetëm që nuk pushon është kampionati anglez. Pa diskutime dhe me ndeshje vërtet shumë interesante. Dhe me ndeshje që ku luhet për të qenë numri 1 apo jo. Patjetër, në dy javë të fundit janë luajtur dy ndeshje që janë mjaft interesante, ku Liverpooli ka psuar dy humje me Manchester City dhe me Chelsea, dje pra 2-1 me Chelsea, dhe ka rrëshqitur në vendin e 5 në klasifikim. Tashmë është 5 pikë larg vendit të parë. Vendi i parë që është skuadra e Arsenalit. Ndeshje e mrekullueshme dhe Chelsea Liverpool, si gjithmonë kur luan Liverpooli spektakël është i garantuar, por jo vetëm tek Liverpooli, po këtë të gjithë skuadrat angleze. Një ndeshje mjaft interesante, interpretuar në mënyrën më të bukur për fundin e vitit, por që me cinizmin e vet fiton skuadra e Chelsea në rezultatin e tij. Pse fitoi? Them me cinizëm, pse me cinizëm? Sepse kishim më vendosmëri në fushë, ka lojtar më ekspert, por edhe me një dorë të arbitrit Howard Webb, me dy penalti të mosdhëna, me një gol offside në ndeshjen me Manchester City, Liverpooli rrëshqet kaq shumë në klasifikim. Penaltia ishte pastër, e pan të gjithë, të rrëqen prej dore, të etos dhe kur të tërheqin sulmues dihet që nuk ka shumë kompliment se nuk është mbrojtës që ta fshej pak dore. E tërhoqën në zonë, ishte goli barazimit për Realin e Madridit. Megjithatë, një ndeshje interpretuar në mënyrën alla Mourinho, i cili gjatë gjithë ndeshjes vetëm me gjeste ka provokuar gjatë gjithë kohës, duke deklaruar madje pas përfundimit të takimit, mos qatë Liverpooli neve në gjdo në veqin a mohojt në një penalti. Ok, kjo është batuta kundër batuta. Kampionatin anglez e mbyll sezonin dimëror, nëse mund shprehem këshu, Arsenali me 28 pik. Me 22 pik. 22 pik. Arsenali është në krye, fiton 1-0, me Mesut Ozil luan 90 minuta, por me një dëmtim në shpatull, nuk të tjetë deri në mes të janar, pra dy ndeshjet e fillim vitit me skuadrën e Arsenalit të mungoj, me shpirt në rrëm Arsenali po e mban në vendin e parë. Interesant është fakti të dy Manchesterët një ditë më parë, pra të shtunën, kanë bërë ndeshje relativisht të dobta, por fatmirësisht të dyja kanë fituar. City fitoi 1-0 me golin e Dzekos, duke lodhja e ndeshjes me Liverpoolin, ndërkohë Manchester United fiton me golin e Welbeck në minutën e 57, si gjithmonë në minutën e 60 Jonuza hyn në fushën e lojës. Dhe jep ritmin e dur skuadrës së Manchesterit, por jo i Manchesterit cili ka shkëlqyer. Kjo është e vërtetë. Të kalojmë tek një ngjarje e cila tronditi dje thellë të gjithë opinionin sportiv botëror, do të thoja, pas një rezervë, Michael Schumacher, njeriu të cilin është bërë pikë referimi si një nga majat e si një sportist që arriti majat në sportin e vet, pson një aksident të rënd me ski, goditet në kokë dhe është në gjendje kome. Është në gjendje kome në orën 11 sot pra paradite. Mjekët do t'japin versionin e tyre, buletinin mjekësor, tufe madhe gazetarës të cilët presin, shok dhe miqtë e tij, masa thotë unë po falem për ty vllau im, ka gjetur dy bashku në një skuadër dhe pritet me ankth çfarë do ndodhi. Është bër operacion në tru, në kokë. Në kokë, po. Tash në tru është bër operacion në kokë, por gjendja e tij është tepër kritike. Ka qenë në koma. Pra, është shumë e habitshme të fluturosh me 320 km në orë me makinë, të jesh për një periudhë mbi 15 vjeçare protagonist në sportin më të shpejtë, sportin më të shpejtë dhe më të rrezikshëm në botë dhe të shkosh me familje për pushime dhe të kalosh tek pasioni tjetër i skive dhe aty të përplasesh. I urojmë shërim të shpejtë Michael Schumacherit, absolutisht një legjende gjallë e sportit botëror. Ndërkohë, duke qenë se jemi ke sporti botëror, gazeta apo revista World Soccer, futbolli botëror, shpall Antonio Conte-n trajnerin e vitit. Dhe ky trajner, trajneri Juventusit, lën pas Jurgen Klopp të Borussia së Dortmundit. Nuk kanë qenë klasifikim as Guardiola, as Ferguson, as Jupp Heynckes, cilët mund të rivalizonin. Dhe besoj që ishte çmimi më i mirë dhe i duhur për trajnerin. Një trajner i cili mori Juventus në shpallë kampion, është në vendin e parë në kampionatin italian, bëri maksimumin e mundshëm vjet në Champions League, por do ripërsërisë dhe njëherë shprehën çfarë do ndryshoje nga ndeshja e parë kur luajte me Bayernin. Absolutisht asgjë, deklaron Conte, vetëm do të ndryshoje skuadrën, vetëm Bayernin mos kishte rënë. Pra, është një trajner i cili është quajtur dhe pasqyra e Mourinho's për mënyrën e interpretimit të lojës dhe për gjestet që bën në fushën e lojës. Pra, një premë, një çmim të cilin ai meriton. Meriton plotësisht. Ndërkohë që Jurgen Klopp
një trajner i mirë, por me problematika për sa i përket faktit që po kalon klubi i tij. Patjetër, po një trajner i mirë flasim për 2013-ën në vendin e dytë, pra nën kampion në Gjermani, fitoi kupën e Jo, nuk e fitoi kupën, se fitoi Bari, Superkupën ka marrë vetë. Superkupën do e thoja. Superkupën në vendin e katërt si vjet në klasifikim, Dortmundi ishte ajo sulkuqe ajo vajza e Virusia e cila hyn në Champions League dhe për këtë arsye klub mori gjithë merita, por mos harrojmë që duhet të marrësh tamam dalësh kampion, fitosh të gjitha. Mbase për një vit më parë mund të ishte edhe klub trajneri më i mirë, por për këtë vit Conte meriton Conte plotësisht. Duke qenë se jemi tek Mercatoja, duke qenë se jemi tek Juventusi, duke folur për Antonio Conte, Juventus do Nani, një lojtar vërtet cilësor, por që ka problematikën e vet në tek ekipi i tij tek Manchester United dhe kërkohet për 22 milion euro. Ka që ka vënë shumë David Moyes, i cili është menaxheri i skuadrës së Manchester United. Juventus kërkon të ngrej, të bëj pra skuadër, ka nxjerrë në treg dhe dihet botërisht që Vucinic, Paliarella dhe Jovinga mund mos jenë pjesë e Juventus që në merkaton e janarit dhe pikërisht për këtë arsye kërkon alternativa të tjera në sulm. Është një futbollist i cili mund të luajë qoftë në sulm, qoftë në mespushë dhe besoj që është lojtar i dur për Juventusin. Koko më i kërkuari nga Bayerni dhe United. Kjo është interesante. Kjo është vërtet interesante kur kërkon Bayerni në këtë moment. Patjetër, po është një skuadër e cila po shpërthen, është në ekspansion do plot, është Atletico e Madridit. Por ajo që më bën përshtypje, një futbollist 22 vjeçar, shifra është 60 milionë euro. 60 milionë euro shumë e egzageruar. Nuk besoj që qoftë Bayerni, qoftë Manchesterit bëjnë çmendrurinë e radhës për ta pasur kokon me këtë shifër. Ndërkohë që Paris Saint-Germain kërkon Lionel Messi me 180 milionë euro. Do them më tepër janë spekulime të shtypit se sa janë jo të shtypit, spekulime të vetë menaxherëve apo të gazetarëve, të cilët kërkojnë të çesin gazetë duke bërë dhe deklarata bombastike. Megjithatë nuk besoj që Messi të largohet nga Barcelona. Duket e vështirë, por asgjë s'është e pamundur në këtë realitet. Ndërkohë, sipas gazetës së njohur, ka dhe problem tjetër, nëse kërkon Messi ku të çojë Ibrahimovic, se 2000 skuadra nuk lozin dot. Kjo është e vërtetë, atë e mendova kur e lexova atje, mos e kemi diskutuar këtë arsyeja e prishjes. Është arsyeja e prishjes largimit të Ibrahimovic nga Messi. Është Messi, kështu që tash Ibrahimovic është zot tek Parisi, do të ikë Messi. Duke qenë jam plotësisht dakord, më falni, jam plotësisht dakord me gazetën spanjolle Marca, e cila e shpall Atletico në Madridit skuadrën e vitit. Dhe këtë nuk e bën për show, thjesht për të bërë një diçka ndryshe nga rutina e Bayern e Barcelonës apo e Realit Madridit. Ajo dihet që është gazeta e Madridit, pra e Realit të Madridit, më sakt, pra ka mban krahun e Realit dhe nxjerr shpall rivalin e përjetshëm të Realit Atletikon si skuadrën e vitit. Unë besoj që meriton Atletico e Madridit skuadra e vitit për arsyeën e thjesht sepse vjet ka bërë një kampionat të shkëlqyer, si vjet akoma më të shkëlqyer, ka shënuar më të mirë të La Ligës Diego Costa me 19 gola, Simeone u shpall trajneri më i mirë i vitit në Spanjë, atëherë dhe skuadra më e mirë do të ishte Atletico e Madridit. Duket sikur edhe Simeone mund t'i ketë numëruar ditët tek Atletico e Madridit, duke qenë se i pari që ka vënë kandidaturën është Tottenhami. Për të marrë shërbimet e tij ndoshta ndonse në janar është thuaj se e pamundur, por flitet për një qershor. Tottenhami sapo ndryshoi trajner, arriti të fitonte 3-0 dje ku protagonisti ishte Soldado. Megjithatë shumë e vështirë që të ndryshoj përsëri trajnerin që në janar mbase për sezonin e ardhshëm, plus që duke qenë në vendin e parë në klasifikim pik barabartë me Barcelona vetëm me një gol më pak, unë besoj që misioni i Simeones është tek Atletico e Madridit. Dhe një batutë të fundit për një tjetër sport vërtet spektakolar dhe shumë tërheqës si që është tenisi. Djokovic realizon fitoren e parë në ndrejtimin, ta quajmë, në ekspertizën e Boris Bekerit, një nga emrat më të mëdhej në historinë e tenisit botëror, dhe fiton turneun në Abu Dhabi. Abu Dhabi të më sërrim që fiton ndaj Rafa Nadal në finale, pra nuk është se Beke ka bërë në gjithë madhe, sepse vedem 2-3 javë, por besoj nga ana psikologjike. E kanë ndihmuar shumë, pasi është një Djokovic është një tenis i cili në shpeshherë ka shumë pauza në lojën e tij. Pikrisht ka ulje ngritje. Pikrisht edhe që ka pasur Boris Becker, i cili niste në mënyrë të shkëlqyer dhe pa pritur e paguajtuar, qëllonte që kalonte në zbrazësirë dhe humbiste ato që nuk mund të humbiten. Mbase nga eksperjenca e tij mund t'i tregojë Djokovic këtë lloj pauzash dhe këtë lloj ulje ngritjesh nuk duhet të ekzistojë më. Asgjë s'ndodh rastësisht në këtë botë. Falenderoj Dritan për këtë bashkëbisedim vërtet interesant. Të nderuar dëgjues, shkëputemi dhe rikthehemi sërish në edicionin e radhës.